Shqipëria po përgatitet të presë një numër të madh turistësh këtë sezon turistik. Pritshmëritë për këtë vit janë të mëdha, ndërkohë institucionet përkatëse kanë filluar të marrin dhe masat e para për të mirëpritur turistët. Masa e parë është marrë për turizmin në Bregdet, duke qenë se gjatë muajve të verës, Bregdeti shqiptar është destinacioni i preferuar për mijëra turistë shqiptarë dhe të huaj. Qeveria ka miratuar një rregullore të re për plazhet private. Rregulloria përmban 18 pika dhe parashikon që operatorët të cilët lidhin kontrata me bashkitë për të marrë me qira një hapësirë në plazh për një afat nga 1 deri në 5 vite, duhet të respektojnë disa kritere. Ndarja e hapësirave të plazhit përmes kontratave të lidhura që në fund të marsit është një risi e kësaj VKM-je të miratuar nga Këshilli i Ministrave, sikundër është risi edhe vendosja e qartë e detyrave që duhet të ketë një operator privat që merr në menaxhim një stacion plazhi. Duhet t'i garantoj cilësinë pushuesit, duhet t'i garantoj sigurinë në plazhe, duhet t'i garantoj kullën e vojtimit, duhet të ketë sinjalistikën bregdetare të përcaktuar qartë. Në rast të kundërt, nëse verifikohen se operatori privat që nuk e ka të siguruar të gjitha ato që janë të përcaktuar tashmë në vendimin e Këshillit të Ministrave për stacionin e plazhit, kjo do të përbëj shkak pastaj që mbas inspektimeve dhe mbas rezultimit se nuk janë plotësuar të gjitha këto detyrime që rrjedhin për operatorin privat, do të bëjë shkak për prishjet kontratës dhe menaxhimi i kalon bursetit vendor. Saranda pret që përgjatë këtij viti të ketë një rritje akoma më të madhe të fluksit të turistëve. Janë operatorë turistikë ata që edhe përgjatë muajve të dimrit kanë vjuar me lidhjen e kontratave me operatorë dhe agjenci turistike ndërkombëtare. Nga informacionet të siguruara nga agjenci turistike, numri i prenotimeve online në hotelet e Sarandës dhe Ksamilit për këtë sezon turistik është shumë i lartë se viti i kaluar, ndërsa Bashkia Durrës ka nisur punën ditë më parë për të pritur sezonin e ri turistik. Në plazhin e Shkëmbit të Kavajës, i cili shtrihet nga derdhja e Përrojit në Plepa deri në kufizimin me Golemin, rrugët janë të asfaltuara. Ndërkohë po në këtë plazh po ndërtohet shëtitorja 1.5 km e gjatë në buzë të rërës së plazhit në bashkëpunim me subjektet private. Pushteti vendor duhet të kontraktoj të gjithë hapësirën bregdetare që kanë në dispozicion për pushuesit deri në 31 mars të vitit respektiv dhe duke i dhënë në këtë mënyrë kohën vetes, operatorëve privat, por edhe të gjitha institucioneve që janë pjesë e task force-s së menaxhimit të turizmit si sektor, të identifikohen dhe të merren në kohë të gjitha masat për të pritur pushuesit, të cilët fluksin më të madh e kanë gjatë muajve të verës. Ministri i Mjedisit Blendi Klosi mblodhi task force-n e turizmit në Shkodër. Në prag të sezonit turistik ai kërkoi që në muajin maj të jenë të ndara stacionet e plazhit. Voltan Ademi, kryetare bashkisë Shkodër, tha se shumë shpejt çdo gjë do të jetë gati për sezonin turistik, ndërsa vuri theksin tek siguria dhe lufta ndaj kriminalitetit. Lidhur me sigurinë në përgjithësi publike, sikur se në faktun e kam përmendur dhe në praninë e ministrit të Mbrëmshëm, mbështetja e Bashkisë Shkodër është ne kemi vënë rreth 70 milion lekë të vjetra për blerjen e kamerave të sigurisë për të gjithë zonën, ku policia e shtetit e vlerëson të domosdoshme vendosjen e kamerave të sigurisë. Diskutim ka zënë dhe zhbllokimi i rrugës së Thethit nga Dëbora dhe gjithashtu ngërçi i pajisjeve me certifikata pronësie të banorëve atje, çka nuk i lejon këto trashëgimtar të kullave shekullore të investojnë më shumë në bujtina dhe turizëm të qëndrueshëm. Ndërsa në qytetin e Vlorës sezoni turistik tashmë ka nisur. Edhe këtë fundjavë me 10 qytetar nga Kosova kanë bërritur në port për t'u drejtuar brigjeve të Sazanit dhe Karaburunit. Për Report Televizion ata janë shprehur të kënaqur për çfarë ofron qyteti i Vlorës. Në Vlorë jo, kam qenë edhe më herë si turiste me familje. Dhe na pëlqen shumë. Jemi akomoduar në hotel. Po presim me padurim me pa bukuritë bregdetit tuaj të mrekullueshëm. Kam qenë edhe herë tjera. Me në traget për herë të parë. Në Karaburun edhe kudo që shkojmë për herë të parë. Për ndryshe bukur është. Vlora ka lulëzu. Ka ndryshu shumë. Ka ndryshu sheshi, rrugë, shumë bukur është. Ndërkohë për kreun e operatorëve turistik Vasil Bedinaj, turistët kanë nisur ta vizitojnë Vlorën shumë më herët se qytetet e tjera. Sipas Bedinaj, çeleja e sezonit turistik është e vonuar, ndërsa kërkesat e turistëve janë të shumta. Ne kemi filluar në fillim të muajit mars, jemi në muaj prill, vazhdojmë çdo fundjavë, siç e keni ndjekur dhe vet, janë me qindra turistë huaj që vijnë në Vlorë.
përveç se Sazan dhe Karaburunit, ne kemi dhe destinacionet e tjera, si që Zvërneci, Kanina, qyteti i Vlorës në Brëndësi që kanë ndryshuar totalisht dhe të gjithë janë të kënaqur me gjendjen që ofron qyteti i Vlorës. Pra, kemi mundësira pa fund që të gjithë turistët që vinë në Vlorë, të shijojnë ato 2 apo 3 ditët që kanë programuar për të ardhur në Vlorë. Rëndësi të veçantë i është kushtuar dhe turizmit malor. Tashmë ka filluar të marrë zë edhe turizmi malor. Veçanërisht zonat e Thethit, Valbonës, zona mbi Shkodrës, Dibra, Tropoja janë të gjitha vende që gjatë këtij viti dhe vitit kaluar, edhe jashtë sezonit klasik të verës kanë pasur gjatë gjithë muajve turist nëpër zonat e tyre. Dhe kjo ka ndikuar edhe në zhvillimin e atyre që konsiderohet biznesi lokal dhe ofrim të shërbimit ndaj pushuesve. Edhe Shëngjini është bërë gati për sezonin turistik i cili pritet të çelë zyrtarisht më herët se vitet e tjera. E gjithë via bregdetare është pastruar dhe sistemuar, ndërsa përgjatë shtitore së plazhit janë zëvendësuar pemët të cilët ishin tharë prej 2 vitesh. Administratori i Shëngjinit Gjogdeta thotë se sezoni turistik do të jetë në monitorim të vazhdueshëm. Gjithmonë do të jemi në korrent të punëve, gjithmonë të gjitha mjedisit do të kena nën kontrol të vazhdueshëm, do të kemi shtesë të punojësve që do të merren me mirëmbajtjen e rrugëve, të plazheve publike dhe të pjesëve të tjera të qytetit. Shëngjini është gati. Edhe një herë tjetër shfrytëzoj këtë rast për të bërë kërkesë bizneseve dhe qytetarëve që të punojmë gjithë bashku për mirëmbajtjen, për pastrimin, për mbajtjen në kushte sa më të mira qytetin dhe pjesët ku përdoren për pushim për vizitorët e huaj. Sezoni turistik në Shëngjin pritet të çelët zyrtarisht brenda datës 20 maj për t'i paraprirë në këtë mënyrë aktivitetet ndërkombëtar Unim Festival që do të organizohet për herë të parë në Shëngjin. Për 3 ditë me radhë kjo zonë turistike pritet të vizitohet nga më shumë se 7000 turistë huaj.